Qytetarë të shumtë u mblodhën sot para gjykatës së apelit në Kolmar të Francës për ta përkrahur ish kryeministrin një herësh kryetarin e AK-s Ramush Haradinaj, ndaj të cilit u mbajt seanca e radhës. Në seancën e cila zgjati rreth 2 orë, prokurori i lexoi faktet e pretenduara se kryetari i AK-s duhet të ekstradohet në Serbi. Ndërkaq, pala mbrojtëse e Haradinajt paraqiti mocionin me anë të cilit kërkesën e Serbisë për ekstradim e quan të ndikuar politikisht dhe jo ligjore. Gjykata e apelit këtu në Kolmar të Francës vendosi që seanca e radhës ndaj ish kryeministit të Kosovës Ramush Haradinaj të mbahet me 27 prill. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj deklaroi se drejtësia vonon, por nuk humb dhe në fund do të dalë fitues. Vendimi është vendosh mu marrë me 27 prill, dhe atëri po preshim edhe pak. Faleminderit çot gjithëve, edhe medjave dhe juve, gjithë. Jemi drejt e drejta ka me fitu. Si e vlerësoni këtë vendim, Haradinaj? Si e vlerësoni këtë vendim, Haradinaj? Po, o prit që nuk do të mundet mu marrë shat, janë trej a, po i preshim e këto trej a. A besoni se do të lirohemi me 27 prill? Drejta fiton. Zoti ju falëndet. E drejta fiton. E drejta fiton. Sot janë balavacue ato aspektet e argumentet pse kjo kërkesë është e pabazhuar, është politike, që është abuzim. 27-in, çu që dim, jemi në drejt, kemi qenë në drejt, e drejta fiton. Jo folet gjuhën frenge, çfarë tha trupi gjykues? Ato që janë kanë me rëndësi me shpjeguar që cila është e drejta jonë dhe pse është kjo gjë. Ai paraqitet mocionin e ju për të quajtur policë. Po, po avokati ja ka paraqit, po unë kam shtu vetëm ato që kanë qenë pikë pamjet mia. Por në gjuhën shqipe çfarë do t'i thoni prokurorit në transport të Serbisë? Ato që kam thënë gjithë që e para unë s'kam ikë nga ligji, as i Kosovës, as i huaj. Me 29 nëntor 2012 ka ndodhë dhe vërteta, është konfirmu kush jam edhe sa i pastër jam. Juridikcioni e Serbisë nuk e njo, zdo da njo kur, jemi nda për tyne, përgjigjen saher që ta kërkojnë e marin njaj që e kanë marin. A keni behu në besimin e institucionet e? Jo. Antari i kryesisë së AK-s Muharrem Nitaj tha se shtyrja e seancës për Haradinajn ishte e pritshme. Siç ju thash edhe në intervistën e djeshme, ka qenë planifikuar që ky të ishte shqyrtimi kryesor. Ju ishit prezent në seancën e sotme, i dëgjuat pretendimet e prokurorit, e dëgjuat edhe mbrojtjen e zotit Haradinaj, më në fund e dëgjuat edhe vetë zotin Haradinaj, që procesi realisht është, unë do të thosha, i komplementuar. Sot e kemi, unë do të thosha, një moment ri. Momenti i ri, Serbia tashmë është e përjashtuar për këtij procesi dhe nuk ka as kohë, as mundësi që dërgoj materialet tjera. Shqiptarët e shumët që këshin dalur në përkrahjet e Haradinajt, shtyrjen e vendimit për Haradinajn e quajnë dështim të drejtësis franceze. Zhagitje është e politikë serbe, pafoqia e pushtetit e Kosovës. Kjo është politikisht e ndikume, si pas të drejtave, atëherë i vdush që e Franca edhe Jacques Chirac-in ta burgoste, edhe gjitha ato akt akuza që ju ngrit në kohën e ish Jugoslavisë, edhe Solanës, edhe Tony Blairit, Bill Clintonit, do të thotë gjithë këta ishin duft të arrestohet, e pse vetëm Ramush Haradinaj. Lirimin e Ramushit sa më të shpejt, është ndohë më kjo patrejtë që përbote patrejtë e Ramush Haradinaj. Skam që ka ju shtoj, kjo është turpi drejtësisë franceze. Kjo është seanca e 4-të ndaj ish kryeministrit Ramush Haradinaj pas ndalimit e tij nga autoritetet franceze në aeroportin e Bazelit në Francë.